Italia ngre alarmin për nivelin shqetësues të trafikimit të hashashit nga Shqipëria drejt brigjeve të saj. Duke folur me gjuhën e shifrave, drejtori antimafias italiane Franco Roberti, I cili pati një takim të gjatë me krye prokurorin Adriatik Lalla, tha se prokurorët shqiptari kanë konfirmuar faktin se trafiku I drogës nga Shqipëria drejt vendit fshinj në dy vitet e fundit është trefishuar. I kolegi albanesi con i quali abbiamo parlato oggi in particolare Kolegët shqiptar me të cilët biseduam sot, në veçanti prokurori I prokurorisë për krime të rënda dhe prokurori I Vlorës, na konfirmuan se prodhimi, pra trafiku I drogës nga Shqipëria drejt Italisë në dy vitet e fundit është trefishuar. Për autoritetet lizbatuese italiane, shqetësimi madh mbetet dyshimi se me paratë e drogës, grupet e trafikantëve financojnë terrorizmin. Essendo anche convinti, come poi diciamo abbiamo potuto verificare che Ne jemi të bindur, siç edhe patëm mundësi të verifikonim, dhe kjo shkon përtej një hipoteze investigative që të paktën një pjesë të ardhurave të palishme nga trafiku I drogës ka mundësi të shkojë për të financuar aktivitetet e radikalizmit islamik, pra potencialisht aktivitetet e terrorizmit. Prokurori përgjithshëm Adriatik Lalla tha se me kolegun italian diskutuan për rritjen e bashkëpunimit në luftën kundër drogës, krimit të organizuar dhe korrupsionit, ndërsa theksoi faktin se prokuroria shqiptare ka kërkuar nga autoritetet italiane dhënien sa më shpejt të informacionit për subjekte që preken nga ligji dekriminalizimit.